Gjimnazin e infrashin në qytetin e Durësi që ndroni kyqur prej muajt mars në pritet të prishjes dhe ndërtimit, me fonde që bashkimi europian ka vendosur në dispozicion të rikuperimit të Shqipëris pas tërmetit të një viti më parë. Në akt ekspertimin e krye pas tërmetit të 26 nëntorit, u vlerësua se kjo shkoll nuk ishte dome në struktur dhe ishte e banuashme, por bashkje e Durësit kërkoj një ekspertis të theluar të kinstitutin ndërtimit, i cili më pas sugjeroj që godina të shembej. Gjimnazin e infrashi është një nga 11 godinat arsimore të bashkisë të dursit, që Komiteti Shteterori i Rindërtimit vendosit i bënd pjesë të fazës së dytë të programit bëje për shkollat. Si pas një vendimi të marë më dy korik, 7 prej këtyre godinave do të rindërtohen nga e para, nërsa katër të tjera do të riparohen, por një raport para pra auditi i kontrolit të lartë të shtetit, ngre pikpyetje serioze nëse këto godinë arsimore u dëmtuan vërtet nga tërmeti, nërsa konstaton se bashkia e dursit dhe institutin dërtimit shkelën kuadrin ligjor gjatë procesit të vlerësimit të dëmeve. Shkollat e destinuara për të shembur u rihapën dy javë pas tërmetit dhe zhvillua një proces normal mësimor deri në filim të marsit, kur Shqipëria u fut në karantin për shkak të pandemis COVID-19. Dhe qëndruam në midiset e shkollës duke zhvilluar mësimi normalisht, deri sa u um, rimbyll për sëri shkolla për shkak të pandemis. Në midiset tona, erdhen dëndzënsit dhe mësusit e shkollës Bedrije Bebeziqi të cilët e zhvilluan procesin mësimor, në të njëtën godin me ne, kuptohet në dy turna. Si pas audituazve të këllëshës, bashkje e dursit inicioj kërkesa për akt e ekspertimet theluara për një mëdhjet objektet arsimore, ndonë se ekspertizat para prake i këshin vlerësuar ato si të padëmtuara në struktur dhe të banuashme, raporti thekson se këto kërkesa bie në kundështim me aktin normativ nëmër nënd për përbalimin e pasojave të fatkecis natyrore, i cili përcakton se akt ekspertimet e theluara kryen vetëm në rastet kur kërkohen nga konstatimet paraprake. Këllëshët thekson gjithashtu se Institutin Ndërtimit realizojnë në kushtet e konfliktit të interesit edhe akt ekspertimet e theluara për një mbëdhjet godinat edhe oponencen e tyre. Akt ekspertimeve të theluara u mungojnë analizat laboratorike apo një vlerësimi kostove për ndërhyrjet, qka bie gjithashtu në kundështim aktin normativ. Akt ekspertime që rekomandojnë prishjen e shtatë për e godinave arsimore në durës përmbajnë si pas këllëshos konkluzione shabloneve të kundërta me e vlerësimet para prake të grupeve të inspektorve. Grupi audituesve të këllëshos konstaton se procesi vendimarjes, veçanërisht në rastet e prishjeve të detyruara, është i papaz dhe një kosisht në bartë rezikun që tjeti gabuar. Tërmeti një viti më parë që goditi Shqipërin e mesme u mori jetën 51 personave dhe e plagosi i qindrat të tjerë. Mes mira ndërtesave të dëmtuara, 123 ishin shkolla, kopshte, qerde dhe konvikte. Bashkimi Europian është donatori më i madhë në procesin e rindërtimi të shkollave të dëmtuara nga tërmeti, duke alokuar deri më tanim bi 65 milion euro. Programi bëhe për shkollat po nga programi i kombeve të bashkura për zhvillimi një NDP dhe pritet të realizoj rindërtimin dhe rekonstruksionin e bi 70 godinave arsimore të dëmtuara. I pyëtu rreth konkluzioneve të kontrolit të lartë të shtetit, delegacioni Bashkimit Europian u përgjith se nuk ishte njohur ende me to, por shpresonte të merte draftin përfundimtar të cilin tha se do të analizonte të me kujdes, Delegacioni ishtë gjithashtu se programi i bëje për shkollat, varet nga vlerësimi domeve që kryen qeveria e Shqipëriz dhe nga vendimet e Komitetit Shtetëror të rindërtimit, as delegacioni i bëje sa UNDP-a nuk janë të përfshira në vendimet e mara nga Komitetit Shtetëror për rindërtim, tha delegacioni. Bashkia e Durësit nuk ju përgjith pyetjeve të detajuar në bijetjet e këllëshës, por deklaroj se ishte në pritjet të raportit për i cili do të reflektoj edhe oponencën e saj. Nërsa institutit të ndërtimit i hodhi poshtë akuzat për konflikt interesi, nërsa shtoj si i kishte kryer akt ekspertimet e e thelluara me e kërkes të bashkisë të dursit, si pas institutit të ndërtimit një mëdhjet objekte të arsimore, kishin një i e gjasim bi 50 vjeqare dhe kishin të domozdoshme kryerjen e akt ekspertizave.